Jam mirënjohë se dua t'i uroj këtë gjë asaj vajze. Olsi Bylyku flet për herë të parë për marrëdhënien me Egli-Takon, por edhe për Big Brotherin e tij, si dhe për ballin me Top Channel. Kohëve të fundit në qendër të vëmendjes ka qenë marrëdhënia që Egli-Tako dhe Olsi Bylyku kanë pasur, teksa kjo e fundit tashmë po përjeton një romancë ulje ngritje me Gjestin. Olsi Bylyku ka qenë i ftuar në podcastin e Dalina Buzit, ku përveç jetës personale nuk i ka shpëtuar edhe pyetjes për ish partnere e tij. Aktori dhe njëkohësisht këngëtari është shprehur mirënjohës për marrëdhënien dashurore që ka pasur me banoren e Big Brother VIP, teksa i uroi fitore në këtë spektakël, duke u shprehur respekt dhe mirënjohje për atë gocën. I uroj fitore në Big Brother VIP. Ne kemi kaluar kohë me njëri tjetrin dhe në një farë mënyre jemi arritur me njëri tjetrin. Pasi ishim në një moshë të vogël, ndoshta i morëm gjërat më shpejt siç duhet, pasi ka pasur ndjenjë ndërmjet nesh. Tashmë vetëm ka ngelur respekti, pasi jemi mirë kuptuar në ndarjen tonë. Dua t'i uroj fitore dhe ta shoh sa më lart, është shprehur Olsi, i cili hodhi poshtë edhe pritshmëritë e fansave, teksa tha se ato presin të dalë kundër Eglit apo ta ironizoi. Ai tha se edhe në Big Brotherin e tij njerëzit nuk e di sepse kishin krijuar një perceptim se ai do të ishte i mirë për të bullizuar të tjerët e për t'i vënë në lojë, ndërsa tha se asnjëherë edhe në jetën e tij personale, por edhe profesionale, nuk ka pasur ndonjë marrëdhënie të prishur me sherr si me njerëz të afër, ashtu edhe me regjizorët. Ai tha se ka qenë mirëkuptues e falendërues gjatë gjithë jetës së tij, teksa edhe në Big Brother tregoi se u fut vetëm për një emision të premtuar nga Top Channel se do të realizoi pasi ai të dilte nga Big Brotheri. Ai tha se nuk u përgatit fare për të hyrë brenda dhe madje në sherrët e panevojshme në Big Brother i bënte skip. Olsi tha se e ka trondjetur shumë edhe hedhja në gjyq, pasi nuk kishte pse të shkonte në këtë fazë. Megjithatë, ai tha se do të dali pa fajshëm dhe falenderoi fansat që i gjenden afër.